Rikthehemi në pjesën e fundit në blokën e 6 të emisionit, është koha pak të flasim për një proces gjithësor, po ta relaksojmë pak bisedën. Jehon? Unë fakt të shkojmë në Zvicër, koni, dhe atje na pret kush? Na pret një shqiptari i cili është në një kontest gjithësor me bashkë me Burger King. Po flasim për Burger King dhe për pronarin saj Fatmir Mehmedi. Mirëmbrëma, apo jo, mirëdita në fakt, zotri Fatmir, dhe fillimisht pyetja ime e parë është se sa po ndikon ky proces gjyqësor në klientelën e juaj, dhe sa ju ka bu marketing krejt ky proces. Të e marë parasysh se po kaloi një javë që nga koha kur po thuaj se secila media në Kosovë po edhe në Zvicër po flet për emrin tuaj. Mirëdita të gjithëve. Në marketing kemi pas shumë përkraje prej shqiptarëve, dhe më thanë që ka ndalë që ta kone e fundit në për mediat, në për rjetet social, edhe po e vrejmë që njerëzit vinë na dhojnë mbështetje, na dhojnë ndim, na përkrahin, kështu që o konë në fakt, o konë, po si të mund të them një reklamë mirë për të mirë. Që të kthehemi për gjithë shikuesit, por edhe për neve këtu në studio, na thoni fillimisht historikun e biznesit tuaj, që sa kohë ekzistoni? Po, si Burger King, na ekzistojmë që 3 vjet e gjys gati, 3 vjet e 3-4 muaj, shto. Keni pasur të njëjtë emër që nga fillimi i punës tuaj, Burger King, kështu ka qenë emri? Po, këta 3 vjet të fundit, po. Po, unë ma herët e kum pasë edhe një restorant familjar, ajo e ka o konë, po të thua është gati e njëta, o konë me haje tradicionale tonat shqiptare, po aty e ka pas emni ndryshe, e ka pas Balkanika Burek, kështu që... Pse vendose me alon emni bashk Burek King edhe qysh ardhëm dheri të proceset gjithësore edhe qysh po zhvillon ato? Po, inspirim për neve kjo emë në konë se... E kena pa një Burger King që ka eksistu para neve. A kuptam, nuk do me thonë nuk o konë se na ka inspiru neve Burger Kingu. Po, Burger King vetë, do me thonë, Burger King ka eksistu para se me qedna. Ku ka eksistu në Zvicër? A ka qenë në Zvicër i njëti? Jo, në Zvicër, jo, në i jemi të partë në Zvicër. Nuk jam i sigur të këmë pa në internet, më zga bofësha, në Ameriku konë, apo në Bosnë. Unë në atë kohë këmë pas restorantin Balkanika Burek, kështu që masje qëllë matë lokalin e Balkanikën, e këmë pa në përmetja qështu që për eksistoj ke një Burger King. Atërë, lidhemi të këqështja juaj. Pse Burger Kingu kap vetë me ju? Me gjithë se pas ka egzistuar më herët Burger Kingu, pse ata zgjodhën të kapëshin vetë me ju në aspektet ligjore? Ndoshta se na jemi edhe jemi rritë shumë kohë në fundit. Dëmë thonë, na i kemi bo 6 pika edhe pritet javën e arqme kena me qenë pikën e 7 në qytetin e Bazelit. Mendoni se Burger Kingu ju ka frikën juve se por rriteni? Nuk e di, ata na asë nuk mundemi më matë me Burger Kingun, ajo firmë potrora është një fuqi tjetër, nuk është qesharake më matë na me ata. Ti këthemi procesit gjithësor, qka pëndodhë realisht? Kur ka fillu kjo proces, edhe a mendojnë se kemi dalë fitus në fund? Unë shpresoj, edhe jam shumë optimist që kena me dalë fitus, se me gjitha që po t'inglon pak si njëjtë, jam dy produktet të ndryshme, edhe në produktin vetë gjdo kush ka të drejt të atyuaj vetën King. Kështë që na i thojmë vetës King për burek, jo për hamburgera. Jeni King për burek edhe në shqiptarët jemi shumë të shquar për me angër burekën plot prej neve. A ka po cëllas për eftyrave publike i kështë preferu më artë e me angër burek, po edhe cëllat janë ato që kanë qenë të e marë parasyrë se edhe keni bu e mërtash e si pasoj e gjyqit fundit edhe më shumë. Nuk e kuptova edhe i herë në sëbën. Kanë për iftyrave publike, kështë pas qef me patu e provu Burger Kingun, edhe a ka qenë dë njeri për i tyre pasi që ka do lojmi për padin e Burger Kingut? Kena pas shumë artista dhe njërës të me fam, njërës të njofshëm. Kush e dëmës shumë të Burekun? A ka ndë një emër?
muzikin e kena pas, Getinion, Edona Laloshi, Duli, Florin Zendeli, të cilin edhe mbështesim me marketing. E, a ju ka ndalë në mbrojtje këta persona? A ju ka ndalë tashmë në mbrojtje, diku me ndonjë support në Facebook apo kudo qoftë? Jo, jo, ashtu jo. Ashtu s'na ka ndalë në mbrojtje. Fatme, a mendon se ky gjësh është forma më e mirë marketingut për biznesin tënë? Të e marë parasysh edhe këtë lidhe direkte që e kisë sot e na? Nuk është që mendoj, asë që kum pas synim këtë për me përdorë si marketing. Mirë po vet puna po tregon se o ka një marketing shumë i sukses shumë për neve. O ka, dhe më thonë, o ka marketing pa dhe ishtë hiqna. Po për fund po. Një pytje, a keni frikë se do e humbujisni këtë bete me Burger Kingun? Me gjitha që jam shumë optimist që do fitojmë, prapë kam një farë frike se është firmë shumë gigante, është e fort. Do më po, e që ka ndonë nëse humbris një gjygjin, ju mbyllin si biznes? Apo? Jo, si biznes nuk mundën të në mbyllin, po... Por duhet të ndroni emrin? Ndoshta duhet të ndroj me emrin, ose ndoshta duhet pak me bon logon tonë disa ndryshimet vogla. Po nëse e fitani? Nëse fitojmë... A do t'i padesni? Më falë? A do t'i padesni nëse fitoni këtë gjëzh? Jo. Na thjesht dojmë me këshyrë punën tonë, me punu rahat edhe... Fitoria jo në është vetëm t'jemi rahat, t'jemi t'koncentrum punën tonë. Nuk kemi na cile për mi denu ata, apo a kuptanës. Zotri Fatmer, Zotri Fatmer, shpresojmë që kam ju shku punë barë dhe keni me punu rahatë dhe shpresojmë që zbashku me stafin kemi me pas rastin edhe me provu Burek Kingun, pasi që edhe ne si krej shqiptarët jemi shumë me raklim Burek. Faleminderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today sot. Faleminderit edhe për juve që morët ko për intervist edhe ju përshëndes shumë. Faleminderit edhe njëherë. Këtu pra të nderuar shikues, po japim fund edhe edicionit të sotëm të Kosova Today. Me rrëfime nga diaspora do të jemi çdo herë, andaj ju bëjmë thirrje që për çdo rrëfim të veçantë që keni, mund të na drejtoni në adresat tona dhe do të jemi në kontakt me ju patjetër. Gjithashtu, këtu po japim fund pra këtij edicioni, për të lënë takim nesër në orën 12:30. Faleminderit shumë se ishit ndruat me ne. Mirupafshim.